Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Falendroj Allahun azza ve xal, përshëndetje të përzemërta që ofshin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët dhe sëri musliman që ecën pas rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vazdojmë me temën e radhës. Tema e radhës është përmendja e xhamisë së shejt të Mekës, kush e ka ndërtuar dhe si është ndërtuar. Kjo temë pra, në këtë sure të begatshme, surën Bekara, e që është tema e fundit e gjuzit parë surës Bekara në këtë liber, folë për një çështje shumë madhore të islamit, e që është ndërtimi ose rindërtimi i qabës, rindërtimi i vendit të bekuar të sejnë e ka zxedhe Allahu Azza wa Jall para se me e kriju tokën dhe e ka përsaktuar me qenë në atë vend ku është tash. Në realitet, ndërtimi i qabës, ndërtimi i saj, është çështja diskutimit mes dietarve se kush në rend të para, se kush është ai pari që e ka ndërtu qabën. Disa dietarë thonë që i pari është Allahu e ka dërgu me lajket para se mi kriju njerëzit dhe e ka vendos qabën në atë vend ku është. Disa djetarë tjerë thonë që qabja ka ardhë me njerën e parë, me Ademin a.s. Dhe kjo duket me qenë ma e sakt në basë të argumenteve. Kurse kush e ka rindërtu, është këto ajete që flasit tash në këtë temë që jemi duke shpjegu. E që janë ajetet në surën Bekara 127, deri ajeti 129, do bënë 3 ajete. Allahu thot, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayti wa Ismailu, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu al-alim. Ibrahimi, kur fillon, ose atëher kur Ibrahimi filloj të i ndërtoj themelet e qabës dhe djali ti Ismaili, duke thënë, o Zot, na prano këtë vepër, vërtet ti dëgjon dhe din çdo gjë. Ky është pra fillimi i këtij tregimi. Kurse mënyrë më të gjerë dhe më të kuptueshme e shpjegon Imam Buhariu në Sahihun e tij nga Ibn Abbas radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se ka ardhur Ibrahimi alaihi salam. Allahu e ka urdhëruar Ibrahimin alaihi salam në përmes shpalljes që më ndërtu qabën. Ibrahimi ka qenë Sham dhe ka arë pej Shamit me njëherë deri të djali i vetë Ismailin i qili ka qenë në Meke. Dhe pasta i thotë që Allahu më ka urdhnu që me ndërtu qabën. Edhe ka, faktikisht e ka kërku pej Ismailit me ndihmu, am ndihmon ti mu, a i thotë po, si jo. Dhe pasta i fillon me ndërtimin e qabës deri të pjesa e fundit, dhe më honë zbashku, duke i adhën Ismaili a.s. Ibrahimit gurt, tullat, rasat, dhe ai duke i vendos në përgjitha kandet e qabës që e dime dhe tash. Edhe pe këtu ka fillu, pe këtu ka mbetë edhe këmba Ibrahimit që është tash të qabja. Pra syrë se kur ka fillu, më ngrit ndërtimi i qabës, Ibrahimi a.s. ka kërku prej Ismailit mi apru një guri që me hybë në ta që me vazhdu mi vënu tullat në qabe. Pastaj ka shafu, dhe më honë, koma e ti, Allahu ka deshtë ashtu, edhe kam bet shaja e këmbës e ti deri ditën e sotit. Është prej çështjeve ose prej mrekullive që kanë rujtë edhe arapt e injerans, arapt i dhujtarë që kanë qenë, i ka met prej asoj të mirë ose se prej fejst pastër të Ibrahimit a.s. edhe kjo shaja. Për këtë arsye edhe Ebu Talibi, gjagjaj pejgamberi a.s. në një poezi gjatë që folë për pejgamberi a.s. e lavdran pejgamberi a.s. një prej mrekullive qabës e përmen edhe këmbën e Ibrahimit. Të vohon ka qenë një orë edhe para se me ardhen pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Kështu pra ka fillu ndërtimi i qabës ose rindërtimi i saj.
Pse po thamë rindërtimi për arsye se siç thash më saktë është se fillimi i Qabës, themelët e Qabës që vëni i bekuar i Qabës është vendosur qysh me ardhmën e Ademit alayhis salam, me njërin e parë. Për këtë arsye edhe pejgambert shumë të kanë ardhur dhe kanë bërë haxh, që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që domthoni ka pas shumë pejgamber që kanë ardhur dhe kanë bërë haxh në Mekë. Allahu azza wa jall kallzon për Ibrahimin alayhis salam kur e lën gruën e vet Haxherën në Mekë, çka thot? Inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram. O Zot, po e lëm me banu, do bëhon gruën e vet me një vend që nuk ka jetes. Afër shtëpisë tënde të shajt. Afër shtëpisë tënde të shajt. Që do më thonë se ka qenë shtëpia aty. Për arsye se kur ka ardhur Ibrahimi me rindërtu Qabën, Ismaili u konë djali madh, i rritur. Kjo alo donë që Ibrahimi, para se me rindërtu Qabën, e ka di që është Qabja. Se vetë po thotë, e kumblonën, dhe bëhon grujën të me një vend që nuk ka jetes, dhe bëhon me një vend jo vend i gjallë, tek shtëpia yte e shajtë. Pastaj ma vonë, kur rritet Ismaili, lindë Haxherja, kur rritet Ismaili, vjen Ibrahimi edhe e rindërton Qabën së bashku me Haxherën, me Ismailin a.s. Andaj kjo është një për argumenteve më të forta që të regon se për një me vendi i bekuar i Qabës ka qenë qysh prej fillimit krijimit të tokës. Allahu ka deshë me zgjedha të venë ashtu, dhe Allahu ka thonë, o idhë gjaan në lbejte, me thabëten linnasi, o emnen, o të të khidhumi me kam Ibrahim a.s. Dhe mund fillim para se me mëritë e këto ajetet, Allahu ka thonë për Qabën, që e kina bo vend ku grumbullohën njerëzit. Këta ka garantu Allahu. Dhe fjala me thabëten është, e ka kuptimin dhe mund, vend ku grumbullohët diçka, po e ka kuptimin edhe vend ku përmallohët njerëj për të. Kjo është pe Allahit. Kush e ka bëu atë vend shajt Allahu? Ai ka humbur në shetri asnjëherë. A ka mbet ku gjata pa u grumbullu njerëz aty? Nuk ka mundësi. Ashtu ka me vazhdu den kiamet. Kush e jep që të ndjenjë të njerëzit me shkumë vizitu Qabën, kush e jep që dashuri, kush e jep që përmallim? E jep Allahu në zemrat e besimtarëve, në zemrat e njerëzve. Dhe kjo do të vazhdoj kështu. Andaj Allahu e ka dallu këtë vend. Prej dallimit që ja ka bëu Allahu këtij vendi është se e ka rindërtu baba i tauhidit. Një shmërisë Allahut. Ibrahimi ka qenë e baba gjithë pejgamberëve baba i tauhidit, një shmërisë Allahut. Pse? Për arsye se ka thirr vazhdimisht në një shmëri ndaj Allahut i ka thy idhujt. Edhe vazhdimisht ka pas polemika ndryshme me politeistat për mikthin besimin e sakt, besimin e drejt. Andaj, sikur se Allahu e ka zgjedh edhe pejgamberin, që ka qenë pejgamberi dallum në tauhid, në njëshmërinë e Zotit, e ka zgjedh që me ndërtu vendin e tauhidit. E që është vendi ku më së shumti i për Allahu të zëvëgjel njëshmëria e sakt, ashtu që shë meriton Allahu e sëvëqel. Andaj për këtë arsye, vëllezër të dashur, Qabja është vendi i bashkimit të muslimanve dhe vendi i bashkimit të zemrave të muslimanve rreth Allahut. Ose me thonë arabisht, tauhidullah, ose kelimet të tauhid, o të tauhidu l'kelime. Kelime të tauhidu i thonë shahadetit. Kelime të tauhidu është i thonë shahadetit. Në fjala e një shmëris. Dhe një shmëria e fjales. Dhe tauhidu l'kelime një shmëria e fjales. Qysh, mi bo njëzit me një fjale. Mi bo njëzit me një fjale. Allah Azhel ka desh që përmes Qabës krejt musliman që vinë pas Ibrahimit a.s. Edhe krejt njëzit që pretendojnë se i pasojnë pejgambert,
Nëse nuk e kanë epiqendrën në Qabe, nuk janë pasus pejgamberve. Pse? Se që aty bashkohen njerëzit me trupa dhe me ideologi. Në Qabe. Nëse nuk e ke drejtu kokën, ka Qabja. Nëse nuk e ke drejtu vetën, ka Kibla. Ti nuk je drejtu në fejnë e pastër që Allahu e ka zgjedhë për Ibrahimin a.s. Pra syu se gjitha fejtë të kohën të Ibrahimin a.s. E nëse dikush pretendon se e pason Ibrahim a.s. dhe nuk e drejton vetë zemën e ti drejtim Qabës, atëherë ky person është i jashtë rrugës e Ibrahimit a.s. Pra syu se aje ka ndërtu Qabën dhe aje e ka thirë Allahun a.s. që mu vizitu ky vend dhe aje ka qenë themelues, rithemelues i këti vendit qëtë. Andaj kjo është çështja e parë. Prej dobive të këtyre ajeteve që i lexova, çështja e parë është se Allahu e ka bërë Qabën epiqendrën e tauhidit, e bashkimit të muslimanëve të cilët bashkohen në fenë e Ibrahimit a.s. Nuk e di sa e keni dëgju, kohëve të fundit edhe të na, po para disa vjete në për Evropë, në për përëndim përgjësi, po ka fillu ka pak edhe në tokat arabe, feja e Ibrahimit, ose fejët e Ibrahimit. Fejët e Ibrahimit, dëmohon krishterizmi, jehudizmi, islami. Ishtin të tri fejët, edhe thonë kjo është feja, këto janë fejët Ibrahimike, ose Abrahamike. Dëmohon me kalëzu që kejta e kanë qëtu bazën, kështu që kreta janë mirë, ja. Në komën si më kohën mirë, kose ti e ki kiblën, ku e ka posë Ibrahimi a.s. e ata nuk e kanë kiblën kërkonë. Nuk ka mësi më konë mirë. Drejtimi jo të ashtë aty ka qenë drejtimi Ibrahimit a.s. Nëse përni me përdojmë me pasu Ibrahimit a.s. Vendi ku falështi, ku lutështi, ku i nështrosh Allahit, drejtohet drejt vendit ku Allahu e ka beku me pejgamberin Ibrahim a.s. Kurse tjertë drejtohet ndryshe, drejtohet tjera ka, lutë ndryshe, edhe pastaj gjitha me thonë këta këto janë fejt Ibrahimike ose Abrahamike, jaja, nuk janë. Kanë qenë Abrahamike, kanë qenë, por tash nuk janë, kanë ndryshu, dhe kanë ndryshu në rënjët e tëre. Andaj nuk ka mundësi mu bashku, tri fejtë, nuk ka mundësi mu bashku për deri sa ekziston Korani në mesin e muslimanve. Për deri sa ekziston Korani në mesin e muslimanve, nuk ka mundësi mu bashku këto fejtë. Mu bashku e veç në hak po, e që i bjenë mu këthy kretë në islamë. Më këthy këtë bazën, në bazën që ka qenë Ibrahimi, a.s. Ismaili dhe gjithë pejgamber tjerë, prej që ka kryu Allahu njerën e parë, e pejgamberin e parë, Ademin a.s. Andaj kjo është qështja e parë, lasni. Qështja e dytë që nxirret për këtë ajeti, ose dobija e dytë, është qështja e sinceritetit. Ibrahimi, a.s. me Ismaili, a.s. po sa po fillojnë me ndërtu Qabën, që po thojnë? Rabbena të kabbel minna. Inne kënë të semir alim. O, Zotë pranona neve. Dertë i Ibrahim, dhe lesa në mashmi, ja u pranu, Zotë. Nuk ka të tërdeftë. Dhe këtë punë e kam po vetëm për hirtë Allahot. Kur një farë përfitimi, nuk e kam pasë. Madjas nuk e kanë ditë. Nuk e kanë ditën qëfarë do të vjenë pas të në. Ato kam po doa, për nuk e kanë ditë qëfarë do të vjenë pas të në. Mi po këtë qështje e ka mbo vetëm për hirtë Allahot e sëvëqen. Gjdo pun që e bërë muslimani, do të me bo për hirtë Allahot. Gjdo pun, gjdo adhurim, gjdo vepër që e bërë, po si do mas adhurimet. Si do mas adhurimet, muslimani dohet me luftu vetën në mënyrë të vazhdushme, mos mi hi ndonjë defekt edhe ndonjë rrym e syfaqësisë, e lavdrimit e kështu me radhë. Këto janë shumë të rrezikshme. Nëse don Allahu me dhon bereqet me një aktivitet, me një projekt, pikën e parë, para se më janis projektet, është me përgatit zemrën që këtë punë jetë të e bo vetëm për hirtë Allahit. Asë sa është në të interesu, shka thoi njëzit për ty, do bon atë livdojnë, asë livdojnë. Asë nuk është në të interesu, ti qëfar pozitë e kime marë, asë kërgja, ti je i interesu, nëse don me bo një adhurim caktum, që ose një aktivitet që është i hajrit, ti je interesum Allahu me qenë i knaqër me ty. Dhe kur ta bajsh qështu në plan, edhe ta kujtosh Ibrahimin a.s. që kjo ka qenë derti i ti, atëherë me lejet Allahit
projekti jot edhe aktiviteti jot ka me pas hajër. Kjo hin vllazni ndesh në xhamia, ndesh në aktivitete fetare, ndesh në përshkrime që shkruajnë njerëzit në për rrjetet sociale, ndesh në jetën normale, ndesh ndavet me familjen, ndesh ndav me çdo kund. Kjo është lufta që nuk ndalet derisa ti je i gjallë. Nuk ka më ndalën lufta mes ti dhe shejtanit për me ta humbur sinqeritetin. Tamam menoj që mirë tash jam, e kum largu vezveset, mas një kohë kemi po që ke fillu me ra prap. Tu që du të menajt si qelë vazhdimisht. Dhe vepra tona vazhdimisht mundu me qenë sinqerta, qiltërta, të pastërta, vetëm për Allah në zoqel. Jo për diçka tjetër. Pasën qështë e tjetër vazni, mas adhurimit, mas kësej punët madhe të Ibrahim të a.s. pëndërton qabën, pëndërton venin ku njëzit e madhrojnë Allahun, Shabot Ibrahim a.s. e Ismailin, Rabbena të kabbel minna. O, Zot, prandër në neve. Qëfar dhej për madhështore? Qëfar pun, qëfar adhurimi madhështore? Sa që thuhet në transmitimin e Ibn Abbasit, për deri sa kanë qenë duke i vnu tullat, të dytë e kanë kënu që dua. Rabbena të kabbel minna, inne ke në të semil arim. Rabbena të kabbel minna, inne ke në të semil arim. O, Zot, pranona se ti, i aj që dëgjon dhe din qdo gjë. Thot el Wuhejb ibn Ward, që trasmeton ibn Ebi Hatim në tefsirën e ti. Thot, nëse Ibrahimi a.s. pas kësoj vejpre madhështore që ka bo, është friksu se Allahu nuk pja pranon këtë vepër. Atëherë, kush ka siguri për vetën e vetë? Çfarë vepër madhështore? Me ndërtu qabën, me ndërtu shtëpin e monoteizmit. Shtëpin ku adhurohet Allahu me formën më drejt, më sakt, edhe me thonë, o Zot pranon ma këtë vepër. Kurse na, shumë pejnive muslimanve të dopt e dvobekt e fukara me pun të mira, i bojmë dhe vepra te i dikun edhe thojmë, po, mora, loj, na pranon qëshjo, i, pse mësë na pranu? Faktikisht, bashkë që të shprejhje, i përdojnë i bashkë dhe njësë shka, janë shumë larkë veprave të mira. I, po, mora, qëshjo, mirë na i kina pun, pse, shako të keqe, shumë mirë i kina pun. Kurse njëzët e mirë e kanë qitë cilësi. Allahu thot, o ledhine ju tu në ma atëhu, o kulubuhum vëgjiletun ennehum ila rabbihim, rajion. Ata që japin nga jo që ju ka dhonë Allahu. Dhe zemrat e tyre janë, si me thonë, të shqetsuara, që ata njëherë do të këthejnë të Allah. Djetat kanë thonë, janë, është për qëllim, janë të shqetsuara se apë ju pranohen që të vi pra ju. Muslimani normalisht se shpresën e kotë madhët atë Allah azogjel, po sigurin që të pranohen vepat nuk të jepë kërkush. Ta të jepë veç Allah i kur dheqë para ti dhe gjykimit. E mi hi dikujna mumbur, mi hi dikujna vetja në qefë se po banë filan vepë, po banë filan vepë, po banë filan vepë, vepra ndryshme të mira, kjo është një pëj dyrve të shejtanit për mi largu njëzit ose mi aushtu njëzit me ndje masin për mes veprave të mira. Andaj Ibrahimi a.s. në jep edhe këtë dërës. E ndërton qabën edhe thot, o, Zot, na prana. Pastaj, vëllezër dashur, në këtë tregim, e që është ndoshta dobija e katërt, Ibrahimi a.s. vjen edhe special në këtë pun të hajrit e merë me veti djalin e vetë Ismail a.s. Ibrahimi ka pos, kanë dush me thirë pe i poplët, se Ibrahimi ka qenë njëri i respektuar në poplin e ti, dhe bëhun në ata pasu se ti që kanë qenë me ta. Edhe në meke me pasar, me pasmar dikan, kush do ke shku me Ibrahim a.s. Po ka shku e ka zgjedhë djalin e vetë, për me bu një vepër madhështore. Mënyrë që me qenë shembol për neve muslimanve, që mu munun pun të hajrit mi marë dhe fmi tonë. Ju me mjaftu vetë, po mundu mi mësu fëmijët e tonë punë të hajrit. Shumë pejneve, ku i nakon të vogël edhe
babalarë tane përmendin, nuk e ka ditë vlerën punëve të hajrit. Po, ka shku e ka bo se e ka bo baba vetë, ka marrë me veti. Ose nona vetë, ka marrë me veti. Dhe kjo ka mitë pjesë e kulturës tina. Ka mitë në ndërdijen e ti. Ma vonë, ka thonë, po, vallaj, që të punë e këmë bo me nonën, që të punë e këmë bo me babën, që shtu më ka thonë nona, që shtu më ka thonë baba, që të sadak më ka mësu me dhonë nona, që shtu më ka mësu me dhonë baba, dhe faktikisht i ka mitë që kjo pjesë e edukatës. Edhe Ibrahim a.s. e ka marrë djalin e vetë, për me e shtin projektin e vetë, për me bo pjesë projektit ti. Po këta syrë, nëse donë me bashkjetu me projektin tëndë, familja jote, do shë më mënu që edhe ta mi bo pjesë projektit, pjesë punëve të mira, pjesë të aktiviteteve. Jo për shembull të banë punë ndryshme, organizëm në aktivitete ndryshme, nuk e din as grua jote, as kërkurset. Kjo është nëse është për qëllim aspekti edukativ. Për shembull shkon i thu filonit, po do me bo një projekt, a ki mundësi, a kena mundësi me mlet do para, a kena mundësi diçka, a më gruja jote dhe fëmija të se dini që. Kjo nuk kanë regull. Ti nisa për familjës. Nisa, so kanë mundësi, 5 frank, 10 frank, për shembull nësa është punë e sadakës, ose nësa është punë me diskutu një qështë të mirë, një punë të hajrit, e diskutu në herë me familje, që me ndije dhe ata vetën pjesë e punëve të mira. Edhe më mësu, më eduku familja që më angazhu zbashku me bo punë të mira. Dhe kjo është shumë me rëndësi për me e mbjellë edukatën e familje njërë në aspektin formën praktike. Jo vetëm me gojë, po në formën praktike. Pastaj, vlazni, pika e pestë, gjdoherë punë të mëdhaja, njerëzit mendojnë që bohën, punë të mëdhaja arrihen vetëm me punë. Punë të mëdhaja arrihen vetëm me projekte. Punë të mëdhaja arrihen vetëm me përgatitje. Kjo është e vërtet, deri një masë caktume. Po mos harroni se punë të mëdhaja arrihen me dua. Mos harroni. Mos harroni se ndoshta Allah o Zotë qën bereqet në duan e dikujt për muslimanve, po një projekt hajrit dhe e pranon duan e ti, edhe i projekt lulzon edhe nëse puna nuk ka shumë e madhe. E rëziki i muslimanve është që është e vërtet se janë të rëdhnum mi që se pepe në ven, me bo punën sa të mujnë, më konë të përpekt, e vërtet është. Po kur nuk guzon që kjo form e aktivitetit e praktikimit e punës, me të harru që mi thonë Allahit, o Allah pranë më këtë punë. O Allah jepën bereqet këtë punë. O Allah që e hajrin këtë punë. Që ta zba me harru. Për këta syrë dhe Ibrahimi a.s. me banë këtë dua të Allahu që mi a pranu këtë vepër. Ashtë punë më dështore. Për këta syrë pe kamesa më thot me një hadith, vazni, është hadith që për mua shumë hadithi interesant. Thot pe kamesa sëllam, jo ndihmoheni dhe furnizoheni për shkak doptëve dhe invalidve në mesin tuaj. Për shkak fukarave dhe doptëve invalidve në mesin tuaj. Shumë interesant që këtë hadith. Të me thunë, ti menon për një shtresë caktu me të njëzë që s'kanë ku një farë vlere. Pejgamberi për të me thunë që ko mësia i me posë qasë i vlere të madhe të Allahi, që duaja e ti më bo se bep ty me dhonë Allahi hajra dhe bereqatë. Thot pejgamberi sa me një hadith tjetër. Rubbe esh'athe aghbara, leu aghseme ala Allahi le barra. Ndoshta vjen dikosh, ndoshta shihet dikosh mesin tuaj një person, i cili i ka flok për pjetë, pa regullume. Edhe ashtë i plëhnosur, i pa, nuk ka nëhra vlere, caktume, si kur të betohet në Allah, në Allah kishë me aqë betimin venë. Ka dish me thonë pejgamberin që nështë i dikosh mesin e njerëzve, doku që s'ka vlerë. Ama i ka mësit e Allah me pas vlerë shumë. E gjithësi punë të hajrë vlasni, gjithësi projekte, gjithëherë ka qenë të ditë e muslimanëve që përve sinceritetit, projektit e hajrë minis me dua, me lutje. Si cili për muslimanëve, o Allah, në letëso këtë punë të hajrë. Edhe me nxalë që ti din mesin e muslimanëve, edhe kur nisen projekte brenda xhamisë edhe jashtë xhamisë.
që muslimat me bu dua. Për këtë asyje një musliman ose një grua ose një burr njëherë i ka thonë një dietarit i ka thonë që nuk po ka mundësi çka me bu, po spaku një dua për baj. Ka thonë kjo është keq kuptim i duas. Pse se do bëhon ti duan për llogari që i fundit, s'kim çka me bu, hajt po baj dua. Ja, nuk ka çështë. Duaj të më bu, halo, pa e bu dhe nëse ki mundësi me bu. E nëse të mund me bu një punë, dush me bu dua, tani me bu punën. Ose jetu e bu punën e ban duan. E jo si kur shumë për neve, na e bujmë duan veç kur s'kina musime, s'kina musime krysh, atë punë, dërzohëm, i thojmë, ta shpelut me Allah, nashtë e Allah e qelë dera. Po këtë asyë, për e më thotë me një hadith tjetër, a dini kush është i marë të mund i pa mundur, që s'mon me realizu punë, që s'mon me kry punë, ka thonë, kush e dërkoj Allah, ka thonë, aj që nuk ban dua. Që kjo është aj që jashtë i dështumë. Që kjo është aj përtaci si maj madhë. Andaj, në këtë pikë të qështja dua, që në mësën Ibrahim a.s. Vlazni do të me pas parasysh njëtën tonë praktikë. Në gjithë punë të hajri që e bojmë, me bojmë me dua, sidomos edhe në drejtimin edhe udhëzimin e fëmijëve tanë dhe familjarëve tanë. Edhe kjo është një qështje që do me pas prindrit parasysh, dhe bëhon mënohën shumë për prindrëve në formë ndryshme, po harrojnë që do të muqu ka njerë natën edhe me lutë Allahin për fëmijët e tëre. Që Allahin me përmisu, me drejtu, me regullu, me adhon të mirat e dënjas Allah hiritit. Poeti thot që shigjetat e natës nuk e dështojnë cakën. E shigjetat e natës janë shigjetat që Allahu i dërgon përmes lutjeve që i bën besimtari. Pra, këto janë 5 pika që janë drejt për drejta me këto ajete që i përmenëm, kurse tash për i lexoj edhe ajetet domthon arabisht që ti bëjmë edhe një rezumi të shkurt. Ata ajeti i parë domthon e tregova, o i dherfa Ibrahimu al-qawaid min al-bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. O Zot, na bër me përkthy bukfalisht, na bëj neve dëve musliman. A janë kur musliman Ibrahim dhe Ismail a.s. këto momente? E pse ka unë në bëjë musliman? Qa do më honë fjala islam musliman? Po, mashallah, bravo. Se shumë për muslimanve, shumë për njëzve, thujnë islam ko përshëllim, po që. Apo? Nuk ka shkjë përkëthimi fjala si islam. Në nështrim. Po që është selam. A është islami selam poqe? Po, a mu fjala islam nuk ka për qëllim poqe. Fjala islam ka për qëllim nënshtrim, ndaj Allahit, nënshtrim ndaj Zotit. Dhe kjo është besimi i muslimanit. Kë t'ja kalëzish jo besimtarit, qëka të më thonë islam? Islam të më thonë pis, që përhojnë të na, poqe. Nuk ka që këtë kuptimi. A i se merë thelbin e islamit. Po kër i thu islam të më thonë nënshtrim ndaj Allahit, që të kalëzën thelbin e islamit, tauhidin, një shmërin. Dhe më honë ti nuk nënshtrohë është dikun e tjetër përveç Allahot. E Ibrahimi edhe Ismaili pelusin Allahon mi botë nënshtruhën vesh ndaj Zotit. Në më lishtë, edhe kjo tash donë, edhe kjo ka dobi ndryshme, po na po i lezojmë vetëm shkurtimisht. Rabbena wa gjalna muslimejni leke wa min dhurri jetina umme të muslimet të leke. Edhe o Zot bëj edhe familjar tonë që shtu, që të rrugë. Kjo është duaja që e banë muslimani për familjar të vetë atë që e përmena më hartë. O erina menasikena o tu balejna inna kënë të tawabur rahim. Dhe mëhon të fjala menasik është për qëllim, ka më spajtimi me zdjetarve, është për qëllim dhe mëhon kurbani, apo janë për qëllim vendet e adhurimit. Pastaj, Rabbena wa ba'athihim rësule minhum jetlu alehim ajatike wa ju allimuhum l'kitabe wa l'hikmete wa ju zekihim. Inna kënë të l'azizu l'hakim. O Zot, dërgoje një pejgamber në mesin e tyre, i cil ja umëson librin, ja umëson urtësin, ka thonë djetarë sunetin, dhe mund traditin e vetë, uaju zekihim, dhe i pastron ata. Inne ke antë razizit hakim, ti vërtet, ki fuqi, je i plët fuqishëm dhe je i urtë, ki dituri. Dhe mund fuqia jote korespedon me diturin, me urtësin.
Shani vëllazi, tri çështje kryesore i ka bëu Ibrahimin këtë dua. E para, Kur'anin, e dyta, tradita pejgamberit sa, edhe e treta, pastrimi, teskije që i fajnë. Për me shtu në trijave, ndërtohet një bashkësi islame. Ndërtohet mirë. Dija e cila ndërtohet në Kur'an edhe në hadithe pejgamberit sa sëlem, edhe teskija. Teskija i bjen me pastru vetër, me pastru zemrën pe njollave të ndryshme. Që kjo, që do nëse bohën, atëherë ndërtohet një shoqëri tamam që shdohet. Nëse zbohën, ose nëse ka mangësi, qalojnë. Qalojnë musliman që janë të qalu tash që 300 vjetë gati. Ose nuk kanë dije, ose ato që kanë dije, e kanë dije në shejtanit. Do më honë, ka dije dhe shejtani, po nuk ka vepra. Nuk ka pun të mira. E për këtë asyje, çdo herë i vinë muslimani dija dhe teskija. Çdo herë i vinë dija dhe teskija. Teskija është vepra që i banë muslimani me qenë cakta, me pastru zemrën, me pastru njolla që janë zemra, mendimet e këqija, gjunahet, mëkatet që i kanë zemrë, e kështu me thonë që kjo është teskija, pastrimi. Dhe këto ajete shpesh përdorën, Kur'an për pejgambert e Allahut që i kanë pastru njerëzit e tyre, popujt e tyre, prej gjunahave dhe punëve të këqija të zemrës. Andaj nuk ndërtohet një popull pa i pasë qëto themele. Shiqon e vllazni çfarë lutje të bukur Ibrahim a.s. dhe Ismail a.s. Dhe banja vetet një obligim. Këta pja vjetë si detyr shtëpije, pa ju pyetën a e keni bua jo. Banja vetet si obligim, këshërni duat e pejgamberve në Koran. Këshërni duat e pejgamberve në Koran. Edhe këshërni në çfarë forme pejgamberte kanë lutë Allahin. Se gjitha duat e pejgamberve në Koran janë zgjedhura. Por çdo temë që janë lutë pejgamberte në Koran janë zgjedhura. Së në gjonë doa matë mira. Andaj që shohet dhe Ibrahim a.s. këto fjallë sa të shkurta, tri ajete komplet, dy ajete me doa, fanë dhe më honë doa të matë bukura që ka mësimi bo, njeri jo, e që normalisë ata këto doa i kanë bo duke i mësua Allahu Azawajal. Allah edhe mas miri, velhamdulillahi rabbil alemin, wa sallallahu ala nebina Muhammed.